Përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku në këtë transmetim live me Pa Gjurmë këtu në Report TV, ku këtë pasdite dhe më saktë në këtë pjesë të parë do të sillim dy raste urgjente, do të flasim për dy persona të cilët rezultojnë të humbur që prej datës 29 janar. Bëhet fjalë për një 30 vjeçare nga Lushnja, e cila është larguar mëngjesin e 29 janarit dhe për një 53 vjeçar nga Sukthi Durrësit që dha i rezulton i humbur për familjarët që prej 29 janarit. E startoi këtë pasdite me historinë e 30 vjeçares nga Lushnja, quhet Etleva Bicaku, dashumisht ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 29 janarit dhe drejtimi është i paditur. Me mua në studio është vllai i Etlevës, Elmaz Bicaku, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se vini. Kanë kaluar disa ditë dhe ende nuk keni një lajm për motrën. Jo, kemi kërkuar kudo dhe nuk motra ka ikur me orën 7 të mëngjesit nga shtëpia. Pa i thënë njeriu, pa asnjë arsye, motra ishte sëmurë, vuan nga depresioni. Elmaz, do m'jepi të gjitha detajet se çfarë ka ndodhur mëngjesin e 29 janarit me Etleva Bicakun, informacioni që kanë ardhur tek ju, por fillimisht ne do ndjekim një material që ka përgatitur redaksia, gazetaria, konkretisht gazetaria Elda Lamja, për historinë e 30 vjeçares Etleva Bicaku dhe rikthehemi sërish në studio. Qëndroni me ne të dashur miq, pasi kemi nevojë, janë dy persona që rezultojnë të humbur vetëm përpara pak ditëve dhe dyshohen se ndodhen në territorin e Shqipërisë sepse nuk kanë asnjë motiv apo arsye për të dalë jashtë territorit. Kronika dhe rikthehemi. U largua nga shtëpia 4 ditë më parë. Kjo është vajza nga Lushnja e cila mban ende në ankth familjarët. Etleva Bicaku nga fshati Thanasaj i Lushnjës u largua nga banesa të premten e kaluar më datë 29 janar. Që nga i moment familjarët nuk kanë asnjë informacion për të, edhe pse kanë bërë denoncimin në polici. E reja prej 6 vitesh vuante nga depresioni, ndërsa kohut e fundit kishte ndërprerë dhe mjekimet. Nëna e la të vogël kur ajo ishte vetëm 13 vjeçe, një nga arsyet që rëndoi edhe gjendjen psikologjike të Etlevës. Një vajzë shkëlqyer edhe në mësime, përfundoi më keq pas ndarjes nga bashkëshorti 6 vite më parë, një ndarje të cilën ajo nuk do ta përballonte. 30 vjeçare u largua nga shtëpia rreth orës 7 të mëngjesit, pa u vënë re nga askush. Një vajzë mbyllur në vetvete, Etleva është një nga 7 fëmijët e familjes Bicaku, ndërsa jetonte në shtëpinë e babait të saj pas ndarjes me ish bashkëshortin. Ditën që u zhduk, mbante të veshur një xhup të kuq. Dhe fokusohemi tek mëngjesi 29 janarit, Elmaz. U ngritët nga gjumi, çfarë ndodhi me Etlevën? Etleva si zakonisht ngrihej shpejt. Po, zgjohesh në orët e para të mëngjesit, po. Shpejt. Ikur nusi vllajt në punë, në orën 6:30, ka ikur nusi vllajt për në punë. Ajo direkt pas asaj. Ka çuar, ka dalë nga shtëpia, pa i thënë gjë njeriu. Babai ka qenë në shtëpi në moment që ka ikur. Po. Si dhe fëmijët e vllajt bëheshin gati për në shkollë si çdo ditë. Ajo i ndihmonte që fëmijët të bëheshin gati. Si duket atë ditë. Pra ka dalë direkt pas nusës së vllajt, në orën 6:30 të mëngjesit. 6:30, 7, 7:10. Ka qenë ora. Po, rreth orës 7. Pas orës 7, pikërisht ka dalë Etleva Bicaku nga shtëpia. Nuk ka njoftuar askënd. Asnjë. As babain që ka pasur në shtëpi, as niprit mbesat. Fare asnjë. As kujt si ka thënë, as kush se ka parë në fshat se nga ka dalë. Ndërkohë një ditë përpara diskutimet që kanë bërë në familje, pasi më thatë në hyrje të programit që Etleva kishte shfaqur probleme me shëndetin e saj. Si gjendje gripale duke ja të ditë, një ditë më përpara që të largohi për shkakun. Po. Duke gjendje gripale më shumë se sa gjendja që kishte aktualisht të përditshme. Nga se vuante konkretisht në trajtim? Sëmundje psiqike. Depresioni. Depresion. Pak të nga informacionit që un kam. Po. Por çfarë ka ndodhur në jetën e Etlevës e cila kohët e fundit mjekohej? Pas humbjes mamas, Etleva ka qenë 13 vjeç. Ka qenë vogël kur po. Fatkeqësisht ju nuk e keni nënën, është larguar nga kjo jetë. Jo. Po. Si duket atje, duket marr më shumë goditën më të rënd që edhe ka ndikuar në psikologjinë e saj. Nuk e përballoj dot me sa kuptoj. Moshën 13 vjeçare. Po. Mamaja jo nga 17 vjeç që kam vdekur. Dhe nuk e dim. Etleva mbaroi shkollën, 8 vjeçare ka mbaruar. Po. I doli fati, e martuam. Për aq kohë sa kaloi, nuk na kishte shfaqur
probleme. Nuk në që... Sa vjeç ka qënë Etleva momentin që edhe ju si familje vendosët? Në i zetat, në 2012, mos të gaboj se nuk jam i fiksuar. Po? Në 2012 është martuar. 2012 është martuar, po? Po. Rreth 6 muaj, 7 muaj ka zgjatur ajo martesë. Pse kaq pak? Nuk e di, aty filluan dhe problemet shëndetësore me shëndetin mendore. Nga momenti që nëna ndroi jetë dhe ju e kuptuat që kjo kishte ndikuar në shëndetin e saj mendor, pikërisht tek shëndeti i Etlevës, është mjekuar Etleva kur ka qenë adoleshente? Jo, nuk është mjekuar. Jo. Nuk na jep të përshtypje që mund të kishte diçka të tillë. Nuk mund të kuptoje, sarjet nuk e kuptoje. Nuk kuptohej. Pas divorcit... Në martese, si për. Ky është edhe shkaku që u divorcua. Ky është edhe shkaku që u divorcua. Zotnia nga ka marrë telefon, tha, ka marrë babin, i tha, vajza jote, nuk është mirë. Ka probleme. Së mund të mbaj për grua këtë njëri. Edhe, e dërgoj me të jëmën në shpi. E ka sella jëmën në shpi. Edhe procedurat e divorcit, që edhe mbi emrin ishte edhe sot, e kësaj dite kemi vuajtur që t'i ndryshojmë prap mbi emrin, nga Bicaku që e kemi ne, nga kam brata Bicak. A, është bërë një gatëres? U ka bërë një gatëres, ajo tjetër gjë. Është pjesë tjetër. Edhe atje ka marrë në goditjen psikologjike, që filloj dhe shëndeti mendor. Pas divorcit, një martesë gjatë vetëm 5-6 muaj. Pas asaj martesë ka qenë një maks i vërtet për familjen. Së bashkë për Etleva. Neve si familjar, si vlezër, si motra, babaj, që nuk di çfarë thëmë, ka bërë një punë të jashtë zakonshme të palodhur. Etleva është fëmija i vogël në familje? Etleva është fëmija i katërt. I katërt, në renditje? Po. Për shkak të problemeve që ka, motra juaj, ju të gjithë si motra dhe vlezër jeni kujdesur, keni qëndruar pranë. Të gjithë keni 2012, kur shfaqi shenjat e para motra pas divorcit, sepse u martua në 2012 dhe po u divorcua në atë vit, sepse pa. Shumë pak muaj ka qenë... As një vit më pak në një vit, 6-7 muaj, në shka tjetë. Si ka qenë jeta e Etlevës pas divorcit? Ati, direkt, erdhë me probleme që ndej. E pa me dhe neve, kur erdhë në shpi, që Etleva nuk ishte më Etleva që iku nga ne. Nuk ishte më Etleva e parë. Jo. Bërëm shmos, e kemi quar kudo, më për doktora, më për mjek, nuk ishte laqit, në vëndet mira, në njerës të mirë, nuk kemi lënë vënde, pa e quar. Mjekimet i ka patur regullisht, nuk i ka munguar mjekimi. As nga anë e doktorve, as nga anë e jonë. Ka qenë e shtruar 2-3 herë, 2 ose 3 mos të gaboj, në Elbasan. Në Elbasan, po? Në spitalin psikiatrik. E qartë, e kuptueshme, po? Ka qenë shtruar 2 herë të sigurta gjatë këtyre viteve, pas 2012 se këtej. Me periudha kohore, 2 ose 3 muaj. 2-3 muaj, ka qenë vruar në spital? Një të merë i vërtet, që kur kam vajtur e kam marrë, kam qarë në basanë me lotë. Kam vajtur vetë e kam marrë. Kur temi një të merë i vërtet, gjinde e saj ka qenë shumë keq. Shumë e rënduar. Shumë keq, atje në Elbasan. Po pse e keni nxjerrë nga spitali? Apo e kanë kërkuar mjekët që patjetër, pasi përmirësohej. Pasi përmirësohej nga ilaçet, po? Nga veprimet që shikojmë neve për shembull në shtëpi që ashtu edhe vejm për konsulta, na jepin për shtrim. Vejm e çoj për konsulta dhe vendosin që do shtrohej. Që do shtrohej. Shtrohej, bëhej më mirë. Dhe dilte nga spitali. Vinte koha për shembull, vejm neve e kërkojmë, e merrim, e sellim në shtëpi, se nuk dojem të lëm asnjë sekond, nuk dojem që të lëm ne si familjarë, të lëm një minutë, nuk dojem të lëm atje. E kuptoj. Edhe vejm e merrim në shtëpi, pas një farë kohë prapë Etleva nuk e mbante ekuilibrin. Përkesoj. Përkesoj. Edhe pse i pinte vazhdimisht ilaçet. Po. Kohë të fundit kish edhe me ilaçet kish problem, ilaçet ne i kemi në shtëpi gjitha.
Biles bëjmë edhe një gjyqtor. Refuzonte t'i pinte? Refuzonte t'i pinte, e kishe shumë problem. Se unë jam i ndarë, unë jetoj veç nga familia, jam i martuar, dhe jetoj në Kornispol, në Sarandë, edhe... Etleva jeton me vllajin tjetër, dhe me Etleva jeton me vllajt? Me vllajin e madh, me babin, me vllajin e madh ishim martuar, me familje, edhe me babin, rrinë këta bashkë. Kurse unë kam familjen ti me rrinë atje. Sa atje punoj, atje më ka lidhur jeta. E kuptaj. Edhe Etleva rrinte me këta. Etleva filloi që mos i përdorte ilaçet rregullisht. Unë e kam marr vet. Që e kam mbajtur atje te familja ime. Po. Jam munduar që të qetësoja te ilaçe me tëra. Jam marrë ilaçe në fillim e mbajta një muaj atje. Në fillim 10 ditën e parë që mirë, e qet, rregull. Kështu ishte shumë e pastër. Lahet, pastrohet, rregullohet atë. Kujdeset. Kujdeset për veten e saj, edhe për ambientin, për çdo gjë është. E kuptoj. Ju konkretisht diagnozën nuk e dini. Çfarë diagnoze ka? Epilepsi, nuk mos të gaboj që të shprehem, se nuk i mbaj mend, janë dokumenta. Okej. Okay. Po. Edhe 10 ditën e parë që mirë, më pas filloi dhe e shikova edhe vetë, për shkak që e kisha më afër. E kishe në monitorim, e monitoroja motrën, po? Që Etleva filloi dhe nuk i pinte ilaçet më. I refuzonte? I refuzonte. I pinte ilaçet, i mbante diku, i mbante fshehur në gojë dhe në një moment ai tjetër, pa vënë re, i hidhte. I hidhte. Nuk i pinte ilaçet. E ja kemi gjetur edhe gjilpëra, këto kohët e fundit i bëjmë gjilpëra. Dy herë në muaj. Që mos kishe probleme me kokrat. E kuptoj, sepse nuk e merrtej. Se nuk e merrte medikamentin. Gjende momenti që ju nuk e shikoni dhe ajo e frakte, e hithe. Po, edhe munduam, e kemi gjetur. I konvertonit në gjilpëra. Në gjilpëra, po. Dhe çdo muaj Etleva bënte 2 gjilpëra në muaj. Për qetësimin e saj. Për qetësim, por jo për kurim, që ajo të... Jo, për kurim. Për qetësim që tishte. Si ka qenë situata kohët e fundit, sepse e kuptoj që me kalimin e viteve, përkesohej shëndeti mendor i motrës tuaj, por kohët e fundit përpara se të humbiste. Si ka qenë shëndeti i saj? Ka qenë agresive, ka qenë e qetë? Do shta, edhe ju si vlezër... Shfaqte një çik agresivitet, po jo... Jo në tërko, jo në tërë ditën, momentet veçanta, kish momente, do me thënë që shfaqte duke i dukshëm, që ishte acaruar, kishte acarim. Në momentet veçanta. E kuptoj, por një ditë përpara se të largohej, ju ka treguar babai çfarë ka komunikuar me vajzën, sepse ai më shumë gjendje gripale. Atë ditë më shumë gjendje gripale ka thënë babi që ai ka komunikuar diçka e Etleva ka arritur të kuptoj. Ne ndërkohë do lidhemi në këtë moment me babain tuaj Elmaz, me zotin Qemal Bicaku, ai ndodhet aktualisht në Lushnjë. Po. Do ta kemi këtë lidhje telefonike edhe babain e Etlevës për të mësuar ndonjë detaj më shumë se ndoshta ai ka komunikuar, jo ndoshta, por ai komunikon vazhdimisht me vajzën, sepse i qëndron pranë. Por informacionet e para që morët, asnjë bashkëfshatar nuk arriti ta shkonte atë mëngjes motrën tuaj, sepse puna fillon herët. Ku flasim sidomos për fshatin. Për fshatin që nis shumë herët. Ne nuk e ka bërë shumë për shtypje që të dalin nga fshati pa e vënë re askush. Është një çudi e madhe. Ne jemi tremur shumë, kemi lumin shkumbin që na kalon. A kalon lumi? Në prag të fshatit. Është lumi që kalon, e kuptoj. Edhe na ka tremur shumë. Inshallah Zoti nuk e ka mbushur mendin. Po. Jeni munduar të bëni kërkime në teren? Po. Kemi 5 ditë. Gjithë zonën. Bilesun vi nga tereni. Po, e di, në fakt, ju sapo keni ardhur nga tereni. U vi nga tereni. Vetëm disa minuta përpara se të hidhesh sigla dhe të fillon me emisionin, ju keni mbërritur në ambientet e Report TV. Ndërkohë, sa larg është, ju jetoni konkretisht në fshatin Thanasaj. Po. Sa larg është fshati me rrugën kryesore që e lidh me qytetin e Lushnjës? Për të kuptuar... Me këmbë ka dy rrugë që mund të dalësh në drejtim të Lushnjës. Po? Mund të dalësh djathas që i bie nga krahu Rogozhinës, po të nxjerr. Është çerekore. Çerekore në këmbë. Që përshkrohet në këmbë, po? Me këmbë.
Ndërsa rruga e dytë? Edhe rruga e dytë me këmbë prap, ka edhe rrugë makine. Edhe rruga e dytë pothuajse e njëjta gjë është. 15 minuta. Po nuk del në të njëjtin vend. Po të dal në rrugë makine. Në rrugë makine ka një fshat, po që në të dalësh në rrugë kryesore flasim. Gjithë për rrugën kryesore. Nga shtëpia jo më shumë nga qerekore që dalësh në asfalt. Në rrugë qendrore që ka lëvizje. Nga të dyja drejtimet jo më shumë nga qerekore. Ndërkohë që regjia vazhdimisht na ndihmon me fotot e motrës tuaj Elmaz me Etleva Bicakun, nga këto foto duket që ka një fizik të dobët, është të dobët. Shumë e dobët. Është shumë e dobët. Shumë kohë të fundit kishte lënë edhe ushqimin. Kishte lënë edhe ushqimin. Nuk. Që në gjendje. Ky është xhupi i kuq. Po. Që ka veshur e ka pikërisht e ka bler para pak ditësh. Se të humbiste. Po. Dhe në momentin që ka dalë nga shtëpia ka veshur po këtë xhup të kuq. Po. Këtë e ka patur veshur në momentin që ka. Këto kanë qenë rrobat që ka veshur në momentin që është larguar nga shtëpia. Ndërkohë do ma përshkruash pak fizikun e motrës, është e dobët, nuk e di nëse ka ndonjë shenjë dalluese, e kanë fjalën për ndonjë nishan të dukshëm. Në dukje jo, nuk ka. Nuk ka nishan në dukje. Kjo foto është e para pak ditëve. Po, momenti që ka bërë xhupin, besoj se është në dyqan dhe duket nga fotoja, është realizuar vetëm për para pak ditëve dhe duket që është dobësuar. Është e dobët, duke krahasuar edhe me fotot e tjera që ne kemi parë të motrës. Kish kohë të lëma që... Që kishte lënë ushqimin. E refuzonte të pinte ilaçe, ndërkohë dhe kohët e fundit refuzonte të merrte edhe vaktet ushqimore. Ndërkohë që regjia do na ndihmoi edhe me pasaportën televizive që ne kemi përgatitur për Etleva Bicakun, të dashur miq, jemi në kërkim të një 30 vjeçare nga fshati Thanasaj i Lushnjës, është larguar mëngjesin e 29 janarit vetëm për para pak ditëve dhe drejtimi është i paditur. Ju bëj thirrje të dashur miq, nëse njihni Etleva Bicakun, jeni të lutur të lidheni me emisionin Pa Gjurmë ose nëse shikoni një person të ngjashëm me këtë foto që është duke dhënë regjia në këtë momente, mos hezitoni, lidhuni me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, pasi kjo 30 vjeçare me probleme të shëndetit mendor figuron e humbur që prej mëngjesit të 29 janarit dhe nuk dihet, familjarët nuk kanë as informacion për fatin e Etleva Bicakut. Keni dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Ndërkohë Elmaz e ka babait tuaj në lidhje telefonike. Regjia të më ndihmoi dhe e përshëndes. Zoti Qemal, përshëndetje. Po, përshëndetje Qemal Bicaku. Besoj që je duke na ndjekur. Jam në studio me djalin tuaj, ku jemi në kërkim të vajzës Etlevës me shpresën që mund të marrim informacione. Po. Qemal, të lutem, një ditë përpara se Etleva të largohej, që i bie mbrëmja e 28 janarit. Po. Si ka qenë gjendja e saj? Flas për shëndetin e saj. Ka qenë shumë e azaruar. Kalon ilaçet, nuk përdorte mjekimin, ushqimin nuk e hante fare. Kishte refuzuar edhe ushqimin? Po, nuk hante ushqimin. E vazhdimisht ushqim shumë pak, i thoshi hapre bi ushqim, nuk hante ushqim. Shumë pak. Komunikonte me ju, me vllajin, me familjarët? Apo ishte mbyllur në vetvete, edhe kohët e fundit? Komunikonte me momente. Momente të caktuara? Me momente të caktuara. Kur acaroj, po nuk deshe që qikonte asë mua me sy. Pra duket qartë që shëndeti i saj mendor ka qenë goxha i përkeqësuar për para se të... Shumë i përkeqësuar. Vajza ka dalë rrethorës 7:10 të mëngjesit. Ja, po të thoni afërsisht që t'jemi mrena normës rreth 7:30. 7:30. Ndërkohë ju keni qenë zgjuar në atë orë, besoj. Jo, unë isha zgjuar, po isha në dhomën time, ata ishin bashkë atje me kalamajt tjerë, kështu që e ndjeva unë kur ngriti divanin që u ngrit nga gjumi, po nuk më vajte me që të ikte. E qartë, Etleva ndërkohë atë mëngjes kishte komunikuar me nipri dhe mbesat? Po, me gocën e djalit mah. Qëfar i kishte thënë? E kishte parë gocën e djalit mah, që ishte veshur mirë, me robë, që po bëhe gati, dhe i thot goca. Me që thot goca të shi? Po, si pas mbesës, po. E, si pas mbesës, thot, ku të shkojsh? E di unë, thot, se ku të shkojsh, që të duhet ty. E kuptoj. Po.
Gosa do vendër shkollë. Dhe ku ka qenë? Kur ngrejta unë, pasaj nuk e gjerë. Shpia jo ngrije vazhdimisht në orën 5 mjesit, ishte regullë që ngrije shpejt. Ngrije herët, e kuptoj. Po, bënte vinte vërtal në shpia, bënte kafe mu vazhdimisht. Kur ishte më regullë, po vazhdimisht. I bon dhe këto, Ndërkohë, zoti Qemal, të lutem, do qëndrosh në linjë telefonike, është kolegja i me Elda, që besoj do në japin në një informacion, pasi vazhdimisht e bëjmë thirje në studion e emisionit Pa Gjurmë, që të na ndimojnë nëse shikojnë ta persona dhe konkretisht në këtë rast për vajzën tuaj, Etlevën. Po, Elda. Është një zonjë e cila pretendon se ka parë një vajzë ngjashme me Etlevën, me xhup të njëjtës ngjyrë që shikon në foto, në Tiranë. Në Tiranë. Po, në Tiranë. Ja, unë do mundohem ta afuzoj në një lidhje telefonike për të kuptuar më shumë se çfarë nëse ka folur apo jo, se sa ka mbërritur kjo telefonat. Dakord, mund ma bëni gati nëse edhe zonja dëshiron të flasi në këtë transmetim live, është e rëndësishme që ta dëgjojmë të informacion Elmaz, ndërkohë që thuhet se ka ardhur në kryeqytet. Nëse ka dalë në rrugë kryesore, është autostrada me një makinë të rastit, mund të ketë mbërritur edhe në Tiranë. Çfarë nuk mund të ndodhi? Kur nuk kemi piknisë, kudo mund të kërkojmë. E vërtet, është e vërtet. Ndërkohë, zoti Qemal. Urdo. Vajza ka dal rreth orës 7:30 minuta të mëngjesit të 29 janarit. Po, nuk jeni i sakt për orarin. Ndërkohë, në fshat askush nuk e pa vajzën tuaj atë mëngjes. Është një orë që gjithë dali për punë, fëmijët që bën gati për shkollë. Jo, dolën, tash unë dola filloha i pari që i ngrejta djalin e vogël, ma sa është aty në studio se nuk e kam parasysh. Po, po. Ngrejta djalin e vogël, ishin me i dhonë bashkë, po. I thash kur është e tleva, më tha këtu ishte, dola erda vërta nuk e pash nga ato shenjat e përdiqme që, nga ato punte përdiqme që bënte, nuk e pash, kontrolova teritorin brend për brend, dora nga shportës, pyta fshijet, nuk e gjej, edhe dyshimi kryesor më lindi tek shkuminin, se kemi shumë afër shkuminin. Sa po ma tha dhe djali juaj, Elmazi, që kam këtu në studio, që i trëmbet, i trëmbeni aty lumi, se ndoshta mund këtë marrë atë rrugë. E kemi shumë afër. Uroj, uroj të mos këtë ndodhur, diçka e keqe me Etlevën. Inshallah, do zotë. Dhe ju besoj. Ndërkohë që keni bërë kërkime në teren, ma aq sa ju keni mundur, gjithë familjarët, asnjë gjurmë të Etlevës nuk keni gjetur. Jo, asnjë gjurmë, asnjë gojëllon nga fshati, që të thotë se është parë diku, që t'jap mi pikë orientimi, nuk ka asnjë lloj orientimi fare. E qartë, ndërkohë, një shenjë vjen në programin Pa Gjurmë nga një zonjë që ta ke në këtë momente në lidhje telefonike, një zonjë e cila pretendon në Qemal dhe Elmaz se ka parë Etlevën në kryeqytet në Tiranë dhe unë e përshëndes. Sa për saktësi, zonja nuk po na jap telefonin, është një tjetër zotëri i cili pretendon që e ka parë dhaj në Tiranë tek Pallati i Kulturës e ke në linjë zonjë. Dakor, e përshëndes. Përshëndetje zotëri. Përshëndetje, përshëndetje. Pa dy orë për zotin. Po. Përshëndetje. Edhe unë të përshëndes dhe të falenderoj që ndjek emisionin Pa Gjurmë dhe do na japësh një informacion për Etlevën, 30 vjeçare. Vetëm do ta ulësh zërin e televizorit dhe më dëgjoj vetëm nëpërmjet telefonit, të lutem. Jo, po të dëgjoj fiks fare. Po, më tregoni. Pa dy orësh më ke Pallati Kulturës, ke sheshe atje, pashk, me Gjinov. Ishte si me të dhe me ndole kështu, me Gjinov isha me gjithë grunë. E thash që në fësho grue se ka pas e i brishmije. Edhe njërë vëndin e keni parë për para dy orve në Tiranë, konkretisht ku të luta, ma përsërit vëndin? Mu ke sheshi, ke Skëndërveu, ku a sheshi para Pallati Kulturës. E qartë, ju kujtohet veshja? Qa kishte veshur? Më lajë kishte veshë që i gjupë të kuqë, e i patë patalonat puta, së duke vona vende, thotë drejtë përshese, dhe e gjëromë. E qartë, e kuptoj. Për para dy orve, ju e keni parë në qëndrë të Tiranës, ndërkohë që i lutem stafi tim, dikush nga gazetarët të niset
pikërisht në zonën kur zotria e ka parë, tek sheshi në qëndër, për balë palatit të kulturës, për të bërë një verifikim. Po, kërë sheshi? Po. Po, digjo. Do nisim nga stafi për të bërë këtë verifikim. Me shpresën që mund t'a gjejmë, e t'levën. Pa bimë e mirë mund vje shumë kejtë, se që ka vlaj vetë dhe ty, e kejtë, se jem kërë familjar vetë, edhe du të ndimoj qëmë sorë se ja, se ka shumë po. Gjasa, me njerës dhe për të shi, a i të fali mund, a i vlaj vetë. Jo, të mirë kuptojmë, ne të falenderojmë për informacionit, falenderojmë zotri, të falenderojmë nga zemra, ndërkohë po. Që, të falenderojmë zotri, ndërkohë që do nisim. Falenderojmë shumë zotni. Atyre, Elmaz, e kam që e mali ndërkohë? Po, po. Atyre, besoj që e mali dëgjove këtë telefonat, po, një zotri, i cili pretendon se e ka parë, detaj që e lidh me Etlevën në xhupi kuq, po. Sepse në momentin që ka dalë nga shtëpia, ka pasur të veshur një xhup të kuq. Ndërkohë, nuk e di nëse që e mali ditë të dhënat, pantallona, ngjyrën, atleten, veshjen e plotë të asaj dite. Pse të gënjej, moj motër, se nuk e kam parasysh, nuk e kam marrë rrobat, pse të gënjej? Por mbesa ju ka thënë që halak ishte veshur xhupin e kuq dhe doli nga shtëpia. Po, u vesh me rroba të mira, ka një telefon. Po, po, ka një telefon me vete. Ka telefon me vete. Po, figuron i fikur. E kishte të prishur edhe më para. Po, nuk i punonte. A nuk ka punuar telefoni edhe përpara se të humbiste? Po, nuk i punonte telefoni. Po e ka marr. E por e ka marr me vete edhe telefonin. Ndonjë mjet identifikimi bante me vete? Kartën e kam unë. Kartën e motrës e keni ju. Kartën e kemi neve. E kam unë kartën që. A ka marrë ndonjë parah? Po ku pati leks? Nuk më mërë mene, nuk di jo, që të gjenjë. E ku kishë 5.000 lek, 7.000 lek. Lek të vogla, më këtë patë në sasit të vogël parash. 5.000 lek, 7.000 lek, e kuptoj, që mund të këtë përdorë dhe për televizor. Por gjithë si në da verifikojmë të informacion. E falenderojmë shumë, zotnin, isha Allah do zoti. Është i vërtet si lajmë, sepse edhe një zonjë që sa po mori, që ndërkore gjepo për bëndë pamundë që të lidhe dhe me zonjën, të rëgoj se e kishte parë në Tiran. Pra dy informacione që vinë brënda pak minutave për motrën tuaj që flasin për krye qytetin, se ndoshta mund të ndodhet këto. Inshallah, do zoti. Kusht të ketë djeni, ju lutemi gjithve kusht mund të ketë djeni. Në japi një informacion, të bazohet diku në fotografi. E kuptoj. Në japë informacion. Ndërkohë që Mali do vazhdoni të nëndishni deri në fund të programit, edhe Elmazi do vazhdoj të shëndroj në ambjendet e reportit, pasi një gazetar nga stafi është nisur tashmë për në qëndër të Tiranës për të bërë këtë verifikim me shpresën se mund të gjejmë Etlevën. Dhe nuk është habi, ka ndodhur në transmetim live, kur gazetari Ermal Qori është nisur drejt kombinatit për një të humbur dhe e kemi gjetur në transmetim live. Uroj që kjo histori të ripërsëritet, të mbrëmje me Etlevën. Odeta, një minut. Pa tjetër, po, pa tjetër. Jo, unë nuk e dija se të mdojë kjo disfata me gosën time, po ju e u kam dikë në përmjet televizionit vërdimisht edhe më shumë kam qarë unë. Për ata tiri që ke gjetur tije që kanë dënonsuar se sa qajnë ata njëzit e vetë. Dhe ju besoj, dhe nuk këshit menduar që një dit të bojështë pjesë e Pa Gjurmë. Pra ne ju uroj suksesin pun në staf e kudo. Zotë ju në rafë, zotë ju respektoa, është në dhe të mira. Dhe bojështë i fortë që malë. Dhe bëjmë të pamundrën që gjitha informacionet që mbërin për Etlevën ti verifikojmë në kore ale, dhe uroj me zemër të mos këndodhur asgjë keqe me vajzën tuaj, pikërisht në atë lumë që kalon shumë afër fshatit tuaj. Odeta, punë të marë, të uroj. Të falenderoj, që malë. Jetë gjatë. Të falenderoj. Ndërkohë, Elmaz, në do të përsërisë dhe njerë të dhënat e motrës tuaj, jemi përshëndruar për momentin në Tiran, por ndërkohë për parë se të hynim në transmitim të rëgove se dikush të mori dhe të dha një informacion për në Laç. Për në Laç, po. Po, ma të rëgoni, qëfar ju tha zotria? E kam parë, tha kam bindje të plotë, tha që këtë njëri, tha e kam parë në Laç në stacionit trenit, diku në periferit të stacionit trenit, në Laç. Se qëfar nuk bën vaki? Po. Mund tjeti sakë dhe të informacion. Me këto që më dhe i thashon, që ku bazohesht ti, i thashon, zotni, ku bazohesht? Po, është motra, po? Që ti, i thashon, është personi që kërkoj unë. Po. Me këto të dona që ke publikuar, se ne kemi publikuar në faqet të ndryshme, në internet, e vërtet, po? Në një nga këto faqet e kam parë, tha, dhe kam
Ma këto që më thua ti, tha edhe nga flokët edhe nga gjitha, edhe nga këto që ke publikuar, tha unë jam i sigurt që është atje. Që është në Laç. Që është në Laç edhe... Kur e kishte parë konkretisht? Para 2 orëve. Para 2 orëve, sot bëhet fjalë, për sot. Për sot. Për para 2 orëve në Laç. 2 orëve më tha ai, tani 1 orë kam unë që kam folur me atë. Për para 3 orëve. 3 orëve. Sepse për para 2 orëve është parë dhe në Tiranë, dhe me logjik. Në të njëjtën orë, Laç, jo, po, larg janë, nuk mund të themi që në të njëjtën orë të jetës dyja vende, dhe në Laç dhe në kryqëzimin e qytetit. Prandaj është e rëndësishme ti verifikosh. Njerëzit ngjasojnë, nuk mund të jenë fakte. Por bazohesh edhe nga xhupi kuq, sepse motra në momentin që ka dalë nga shtëpia ka veshur pikërisht të xhup të kuq që e kishte bler vetëm për para pak ditëve. Pak xhupi në shtëpi mungon. Mungon. Që të jep përshtypjen që e ka marr motra dhe ka veshur. Ndërkohë zotria nga Laç tha që ishte lagur sepse ka patur rreshje shiu. Po, e pash, ishte lagur tha e raskapitur e lodhur dhe acaruar në fytyrë. Atë më bindi më shumë ai. Pse acaruar në fytyrë? Po zakonisht e leva kur acarohej që acarohej me veten e saj. Ka shkak të shëndetit. Shfaqje edhe jo, mendova acarim dukshum... fytyre probleme me lëkurën apo jo, jo, e kuptova. Jo, po. Duke binte në sy dukshëm që ishte e acaruar. Shpirtërisht, mendërisht ishte e acaruar. Duke i binte në sy kur acarohej që merrte. Ndërkohë ne i bëjmë thirrje gjithë qytetarëve të Laçit, por edhe të Tiranës, nëse shikojnë një vajzë pikërisht të ngjashme, jeni regjia leta japi edhe një herë foton e Etleva Bicakut, kjo 30 vjeçare nga fshati Thanasaj i Lushnjës, që ka dalë mëngjesin e 29 janarit dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj. 30 vjeçare nga Lushnja kishte shfaqur probleme me shëndetin e saj mendor. Ndërkohë ju bëj thirrje dashurmiqi, nëse shikoni, jeni të lutur të lidheni më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Është 30 vjeç, nëse endet në kryeqytet apo qoftë në qytetin e Laçit, të mendojmë në këto kushte, një motë i ftohtë me rreshje që mund të endet rrugëve, nuk e dim se ndoshta në një qytetar dhe mund t'i fali diçka për të ngrënë, ka kaluar më shumë se 5 ditë, ndaj është e rëndësishme të gjejmë Etleva Bicakun dhe kam shpresë të teleshikuesit ata të cilët na ndihmojnë për herë sa herë, ne kemi nevojë të bëjmë thirrje. Ju lutem gjithve, kush mund të ketë parë, na japi një informacion të paktën. Të dim ku të kërkojmë, se kërkojmë pa piknisje. Nuk dini, drejtimi është i pa ditur dhe jemi... nuk dini se ku të... Po, ne jemi të pa lodur, kemi kërkuar ditë natë pa pushim, ku do. Edhe pse nuk kemi patur një piknisje, në kurs kemi të rëga 5 ditë. Të gjithë. Ju besoj, sepse ju sa po erdhët nga tereni, gjithë familja po bënd të pa mundron të verifikoj dhe informacione që ju mblitni. Elmaz, ju do vazhdoni të qëndroni në ambjendet e report të vë, sepse informacioni që mbriti dy informacione për Tiranën dhe po. Në qëndër të Tiranës, do a verifikojmë edhe në këto momente, sa po të mbri gazetari jon, ndërkohë do mja për shleje të vazhdoj me një tjetër pasaport, një 53 vjeçar të dashurmish nga Sukthi Durrësit, po, është kolega ime, po Elda, po patjetër. Ka një fluks telefonatash në fakt, është një zonjë që në këto momente e ka parë në Selit. Në Selit, po në Tiranë. Atëherë kam zonjën në një lidhje telefonike dhe e përshëndes. Përshëndetje zonjë. Të lutem do ta ulësh zërin e televizorit dhe më dëgjoj vetëm nëpërmjet telefonit, që mos humbasim edhe kohë televizive. Po. Të lutem. Po, patjetër. Kryes i veprim, sepse e kemi dhe ne më të lehtë komunikimin me njëra tjetër. Në atëherë më tregoni. Po, në burri im, në i e ka parë në të... Më dëgjon? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Burri im, në orë një e ka parë të vilat të Selitës. Në mes të vilave në rrugë, kalonin edhe makinat të dhe ajo ishte pak si hutuar, pa prisin makinat sa të kalon të ajo. Me gjupt kuq, me gjinse blu erët, në Selit, këtu në Tiranë tek vilat e Selitës. Po, po, po. Dhe dukesh e përhumbur, e hutuar. Gjata, të shura, me një çadër, të binte dhe shi. Me një çadër, po. Burri sot është shumë i sigurt që jam shumë i sigurt që është kjo. Urojmë. Ju faleminderit shumë. Urojmë që të jetë ajo hutimi të makinat, sa ajo mboni për shtypje, se rrinte me rrugës. E qartë. Urojmë që të jetë pikërisht Etleva Bicaku, rreth orës 13, bashkëshorti juaj e ka parë në zonën e Selitës. Një vajzë të ngjashme dhe mbante një xhup të kuq ashtu siç Etleva ka veshur ditën që u largua. Po, po. Të falenderoj dhe uroj që të jetë. Të falenderoj shumë zonjë. Gjatësia e saj ishte te 170 ata përsisht. 170 e gjatë? Më e shkurtër ka qenë. Ndërkohë dallohet është shumë e dobët, ka një fizik shumë të dobët. Shumë e dobët. Dallohet edhe në fotot që ne kemi. Gjithsesi unë të falenderoj për këtë informacion që përcolle.
Faleminderit. Dhe uroj me zemër, uroj me zemër Elmaz që t'jeni informacione të vërteta dhe të bëhet fjalë për motrën tuaj, Etleva Bicaku. Dhe vazhdoni qëndroni me mua, vetëm më lejoni të prezantoj një tjetër të humbur dhe ai ka humbur po në 29 janar. Ndërkohë po, patjetër. Në link edhe një qytetar tjetër e cila dyshon se e ka parë Etlevën. Atëherë e përshëndes. Përshëndetje zonj. Përshëndetje. Të falenderoj që je duke ndjekur emisionin Pa Gjurmë dhe do na japësh informacion për Etlevën. Jam duke parë emisionin me Burrin. Burri është shumë i bindur se tek rruga Burgut rastësisht vajza ka etur në këmbë dhe ka pit një rrugëtar dhe i ka thonë se ku është rruga e Burgut. Edhe ka kthyer mbrapsht vajza, tu etur ka rruga e Burgut. Ditën e sotme, rreth çfarë ore? Dje. Rreth orës 1. Rreth orës 1. Me tuta gri. Tuta gri, pantolone gri, e gjupin që ku e shetë tani në televizor, kush? Të kush, gjupin të kush? Edhe pamjen, kjo pamje, sot burë, jam shua i bindur se kjo pamje ka konë, kjo vajsh. Ne e urojmë që t'i jetë pikërisht Etleva Bicaku që kërkojmë, ditën e djeshme, bashorti juaj e ka parë... Dje, rëndës një, burri ka qënë të esë në kino studje, ka pa vajzën dhe ka pitë një person, i ka thonë një gruje, ku rruga Burgut, i ka thonë një ke kalu, edhe pastaj vajzën o kësim brafsh për të armë të rruga Burgut. Të rruga e Burgut, ditën e djeshme, rëthorës 13. Po, në një. Po. Dhe mbante të veshur një xhup të kuq. Xhup të kuq e pantallona gri. Lushnjë, si lushnjë. E kuptoj. E gjatë pra afërsisht? E gjatë, sa ishte e gjatë. Ishte e gjatë. Kjo, jam i bindur se burri 100%. Kjo, e dëgjoj dhe zërin e burrit tuaj që ju komunikon dhe juve, ne urojmë me zemër që të jetë Etleva, falenderoj zonjën për këtë informacion. Falenderoj shumë zonjë. Nuk ka gjë, më shishamazeni personin që Eurojmë që tjetë... Shalat, dhe zoti. Eurojmë që tjetë Etleva. Ndërko po vinë shumë informacione dhe përshëndrojmë në Tiran. Shalat, falenderoj gjithë qytetarët. Të gjitha informacionet e mas po vinë për në krye qytet. Që është parë në krye qytet, në disa zonat të ndryshme. Edhe kjo për krye qytet ishte? Për krye qytet, po. E momentit, e? Edhe kjo telefonat fliste për Tiranën. Për dje. Po, për dje, ndërsa telefonata, nga gjitha telefonatat, informacioni fundit fare, për para 2 orëve është parë në qëndër të Tiranës. Se zonë gjitha po imbaj shënim të informacione, por të gjitha bëjmë fjalë për krye qytetin, që do të thotë ajo mund të ketë udhëtuar, ka dalë në rrugë kryesore, ka gjetur një makinë të rastit dhe mund të ketë udhëtuar drejt Tiranës. Të ketë ndodhur. Është e pavetdijshme? Po, e pavetdijshme. Eurojmë, vërtet, nuk e di, regjia të më ndihmoj, gazetaria Gjila Durrishti, nëse ka informacionet të tjera për të jo dëgjuar në transmitim live, nëse jo, mund të verifikohen informacionet e tjera që kanë ardhur në minutat më përpara, pasi dëgjoj edhe zile që bie vazhdimisht dhe uroj të gjej motrën tuaj. Falenderoj shumë, falenderoj të gjithë ata që kontribojnë për motrën time. Të falenderoj. Falenderoj shumë gjithë. Të falenderoj, Elmaz, do qëndrojmë bashkë deri në fund të programit me shpresën për të verifikuar një pjesë të informacioneve që mbërritën këtë pasdite. Ndërkohë do të vazhdojmë me një tjetër histori të dashurish, një 53 vjeçar nga Sukthi i Durrësit, quhet Adrian Bregu, edhe ai është larguar. Po. Të lutem se kam të rëndësishme në fakt. Po, prandaj u thash, nëse keni informacione më njoftoni. Është parë diku 20 minuta më parë në zonën e Don Boskos në Tiranë. Para 20 minutave në zonën po, e Don Boskos. Po, kam zotrin në linjë, do ta kaloj me një. Patjetër. Sepse duhet dhe të koordinohemi, gazetarit e nisë për në qendër Tiranës apo në Don Bosko në këto momente. Me logjik, nëse ka ardhur nga Lushnja, mund ke zbritur të zogujzi, ka shumë afër me Don Boskon, nuk dim, në fakt, por e përshëndesim, përshëndetje zotri. Po bëjt gati kjo lidhje telefonike, ndërkohë që regjia të shfaqi edhe njëherë fotot e Etleva Bicakut, pasi më duhet kaloj dhe të historia tjetër, edhe rasti tjetër është një rast urgjent që ka humbur në të njëjtën datë si Etleva Bicaku. Jeni duke parë dashurmiq, Etleva Bicaku është 30 vjeç, vendlindja fshati Thanasaj i Lushnjës, ka humbur zhollë kontakti me familjen që në mëngjesin e 29 janarit nga fshati i saj. Askush nuk e ka parë, drejtimi është i paditur. Etleva Bicaku kishte probleme me shëndetin e saj mendor. Në fakt, kishin filluar shenjat e depresionit që në momentin që ajo humbi nënën nga kjo jetë dhe më pas shëndeti i saj u përkesua kur
bashkëshorti kërkoi divorcin dhe që për vitin 2012 Etleva Bicaku është ka jetuar me vëllezrit, motra dhe babain, të cilët janë kujdesur shumë për vajzën, edhe pse kohët e fundit shëndeti i saj mendor ishte përkeqësuar, kishte refuzuar në familje të merrte dhe ilaçet, medikamentet, por edhe ushimin. Duket nga fotot ka një fizik shumë të dobët Etleva, kemi nevojë të dashurmiq për ndihmën tuaj. Etleva Bicaku, dyshore si pas informacioneve që po mborrin në këtë transmetim live në emisionin Pa Gjurmë, se është parë në Tiranë. Ndërkohë kam një lidhje telefonike, të më njoftoj regjia, një informacion tjetër që ka të bëjë po me kryeqytetin, ku dyshore se kjo 30 vjeçare nga Lushnja, që ka probleme me shëndetin e saj mendor, mund të ketë mbritur në kryeqytet. Ndoshta me ndonjë makinë të rastit, ka dalë në rrugë kryesore dhe ka udhëtuar drejt Tiranës. Është parë në zona të ndryshme, është parë në qendër të Tiranës, tek vilat në Selit, është parë në Don Bosco. Është e rëndësishme të dashur miq që këto informacione t'i verifikojmë deri në fund. Ndaj u bëj thirrje, nëse keni hasur këto ditë një vajzë ngjashme me Etleva Bicakun, mos hezitoni, lidhuni më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Në momentin që ka dalë nga shtëpia, ka pasur të veshur një xhup të kuq që e konfirmojnë familjarët, por dhe informacionet që po vinë këtë pasdite në studion ton tregojnë se kanë parë një vajzë që ka moshën 30 vjeç si Etleva Bicaku që mban të veshur një xhup të kuq. Përqendrohemi këtë pasdite pikërisht në pistën e Tiranës, ndërkohë që gazetarët e emisionit Pa Gjurmë po bëjnë të pamundur të dalin në teren për të verifikuar një pjesë të tyre, ndërkohë që gazetarja më konfirmoi Elda që kam një informacion për zonën e Don Boskos. Ndërkohë Elda më ndihmoi, kam zonjën. Po bëhet gati kjo lidhje telefonike, ndërkohë unë e kuptoj që po vin shumë informacione, i lutem gazetarëve të gjitha informacionet ti mbajnë shënim dhe të dalin në teren për t'i verifikuar, pasi Elmaz Bicaku do vazhdoj që ndroj me mua dhe i në fund të programit me shpresën që do arrim t'aj gjejmë motrën tuaj. Ju falenderoj ka zemrë. Juve që në veçantë dhe të gjithë qytetarë shqiptarë që kontribuojnë për gjetjen e motrës time. Euroj me zemrë. Ndërkohë që regjia të më ndihmoi me pasaportën televizive të 53 vjeçarit nga Sukthi Durrësit, Adrian Bregu, dashur miq, edhe ky 53 vjeçar është larguar nga shtëpia mëngjesin e 29 janarit dhe drejtimi është i paditur. Ndërkohë regjia, ju lutem, Adrian Bregu në këtë moment e pasaportën e 53 vjeçarit nga Sukthi, një denoncim që është bërë nga nëna e tij. Ky 53 vjeçar jetonte prej vitesh me nënën e tij, kishte problem me shëndetin e tij. Ky është Adrian Bregu, dashur miq, 53 vjeç, ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 29 janarit dhe nuk dihet asgjë për vendodhjen e tij. Familja jetonte në Sukth të Durrësit. Ndërkohë ne kemi përgatitur një material për Adrian Bregun, do ta japim në këtë moment. Regjia do më ndihmoj me materialin që ne kemi përgatitur, me shpresën që mund të marrim informacione edhe për këtë 53 vjeçar, siç po mbrin një lumë informacionesh pikërisht për 30 vjeçarin Etleva Bicaku. Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Pas ditën e djeshme gjatë transmetimit të emisionit Pa Gjurmë, u denoncua live zhduki Adrian Bregut, 53 vjeçarit nga Sukthi i Durrësit. Ai ka humbur kontaktet me familjarët e tij që prej datës 29 janar të këtij viti, Adrian Bregu vuante nga problemet të shëndetit mendor, ndërsa doli nga banesa të premten e kaluar. Humbja e 53 vjeçarit u denoncua nga mbesa e tij, Engji Kurti, e cila në një lidhje telefonike sqaron se Adriani ishte shprehur që do të dilte vetëm për një xhiro dhe se do të kthehej sërish, gjë që nuk ndodhi. Adriani ka dalë nga shtëpia e vet, nga banesa e tij, po rreth orës 10 të mëngjesit, nuk është kthyer më, domethënë. Adriani ka pasur probleme me shëndetin e tij mendor, konkretisht me çfarë ishte diagnostikuar? Me skizofreni. Nga informacionet e fundit që ne kemi, për herë të fundit është parë nga një shofer autobusi, po? Që ka ndaluar tek zona, quhet zona domethënë e Perlatit, edhe është një kryqëzim që ndan rrushkullin nga aksesa tjetër që është e Hamallës. Edhe nga këto informacionet kanë thënë që ai ka marrë drejtimin, po? E aksesës së rrushkullit. Është larguar thjesht për të erosur, domethënë thjesht për të bërë një xhiro. Siç ka bërë gjithmonë edhe u kthentet. Familjarët kanë bërë gjithashtu denoncim edhe në polici më një herë pas zhdukjes së të afërmit të tyre. Dua të pyes Engji, keni bërë denoncim polici për humbjen e dajës? Po, është bërë, domethënë është raportuar dhe denoncimi është bërë me datë 30. Mbesa e 53 vjeçarit jep detaje edhe për fizikun e Adrian Bregut, me shpresën për të marrë ndonjë informacion në lidhje me zhdukjen e dajës së saj.
Atë është gjatë rreth 1810. 1810, po? Po. Fizik, mund të themi që është fizik, do me thënë normal. Flokët i ka të thinjura? Të thinjura? Po. Është fikë si që është në foton që ju kanë dërguar. Kjo është një ndër fotot e fundi që ka realizuar? Po. Da e juaj momentin që ka dal nga shtëpia? Atër e ka qeni veshë me një gjupë të zi, ka qeni veshë me pantalonat të zeza, edhe me këput, po të zeza. Ka pas edhe një çantë shpine që më thanë ka qenë blu e errët. Kjo është historia e Adrian Bregu, dashumish ky 53 vjeçar nga Sukthi i Durrësit, i cili dhe ky është larguar mëngjesin e 29 janarit dhe drejtimi është i paditur. Regjia ndërkohë të më ndihmoi edhe një herë me fotot e Adrian Bregut, me shpresën që mund të marrim informacione këtë pasdite edhe për këtë 53 vjeçar. Ditën që Adriani u largua ka pasur të veshur një xhaketë ngjyrë të zezë, pantallona të zeza, gjithashtu mbante edhe një çantë shpine. 53 vjeçari është një person, është i gjatë rreth 1.80 cm me flokë të thinjura. Kush e njeh, kush e shikon Adrian Brekun, mos të hezitoj të lidhet më një herë me emisionin Pa Gjurmë, ndërkohë që kanë mbërritur një telefonat, një dëshmitar i cili tregon se ka parë dije rreth orës 13:20 minuta tek ura Shina Premtes, përballë një mobilerie. Urojmë që të jetë Adrian Bregu, këtë informacion po ja kalojmë në koreale edhe familjes për ta verifikuar. Ndërkohë që ju bëj thirrje dashurmiq, nëse keni informacion, mos hezitoni, lidhuni me emisionin Pa Gjurmë, jo vetëm për të gjetur këta persona, por për t'i sjellë sa më shpejt në familje, sepse janë persona që kanë probleme me shëndetin mendor dhe nuk janë të vetëdijshëm. E në fakt ka ardhur momenti të ndjekim këshillat e biznesit, ne do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori, një njeri i cili ka humbur nga qyteti Elbasanit. Vazhdoni qëndroni me ne pasi pas pak mbërrin gazetari në vendin ku dyshohet se mund të ndodhet Etleva, 30 vjeçare nga Lushnja e zhdukur mëngjesin e 29 janarit. Reklama dhe rikthehemi bashkë. Mustafa Latja, dashumiq, është një 39 vjeçar nga Elbasani, i cili figuron i humbur për familjarët e tij që prej datës 18 janar të vitit 2005. Ka kaluar plot 16 vite dhe familja nuk ka asnjë informacion për djalin e tyre. Ne ndjekim një material që kemi përgatitur për 39 vjeçarin dhe rikthehemi në studio, pasi pas pak do të kemi një intervistë nënën dhe motrën e të humburit. Vjeçari nga Elbasani, Mustafaj, që prej moshës 10 vjeçare, ikte dhe vinte nga shtëpia, ndërsa i pëlqente të bënte një jetë si endacak. Adilja e ëma është nënë e dy fëmijëve, ata jetonin bashkë, ndërsa mbaheshin me të ardhurat që fitonin nga shitja e rrobave të përdorura. Në tregun e Elbasanit, të gjithë i njihnin nënë e birë, pasi çdo mëngjes ata dilnin bashkë për të shitur. Adilja ishte mësuar me ikëardhjet e të birit, kur gjithnjëri duhej ta kërkonte në ndjekje televizjeve të tij. Deri në Tiranë vinte Mustafaj, të cilin ajo shpesh e gjente në përbërdurat e pallateve. Ajo mundohej të bisedonte me të, por Mustafaj ishte gjithnjëri heshtur, nuk fliste për lëvizjet që bënte, duke u mbyllur në vetvete. I mbetur jetim pas vdekjes së tatit në vitin 2000, Mustafaj jetonte me ecje jaket e fatit. E ëma Adilja e merrte gjithnjë me vete kudo që shkonte për të bërë tregti, për shkak të dëshirës së të birit për t'u larguar dhe të merakut që ajo kishte si nën se mos ai nuk kthehej më. Në kavaj e mori me vete ku vendosi të zhvendosej për të shitur rroba të përdorura. Rituali ishte i njëjtë, zbrisnin te stacioni i trenit dhe aty ndaheshin për t'u ritakuar tek e njëjti stacion, që ishte destinacioni i tyre i ditës. Stacioni i trenit ishte vend takimi i përhershëm për të kthyer në Elbasan mbrëmjeve. Largimi më i gjatë ishte ai për afro 6 muaj kur Adilja e gjente birin në Tiranë, ku jetonte në një shtëpi të braktisur. Edhe pas martesës së të motrës kështu ndodhi. Festuan dhe më pas Mustafaj u largua përsëri për të qëndruar larg familjes për afro 4 muaj të tjerë dhe u rikthye vetë në banesë. Pas këtij episodi, Mustafaj nis të punoj bashkë me të afërmin e tij Enverin, duke shitur rroba. Por për Mustafajin, ikja dhe rikthimi ishin bërë mënyra jetese. Ishte 18 janari viti 2005, kur ai u takua për herë të fundit me nënën e tij. Nga kavaja ku shisnin rroba, kishin lënë takim tek stacioni i trenit për të kthyer në Elbasan. Por kësaj here, largimi do të ishte më i gjatë dhe pritja e nënës gjithashtu. Sot, Mustafa Latja ka më se 14 vite që nuk u kthye më. Largimi më i gjatë i tij pa lënë asnjë gjurmë. Nëna sot kërkon të birin, fati i të cilit nuk dihet. Është historia e Mustafa Latja, dashumish, me mua në studio është zonja Adile Latja, nëna, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje.
Keni ardhur së bashku me vajzën, me Marsidën. Përshëndetje Marsida dhe mirëserdhe. Përshëndetje dhe faleminderit që po bëni çmos për vllain tim. Ju falenderoj që keni besim tek Report TV. Ndërkohë kemi vendosur që këtë pasdite të sillim në fokus historinë e Mustafait, i cili mbushi janarin e këtij viti plot 16 vite. Po. Në 18 janar. Në 18 janar. E dashur Adile, ka qenë me ju djali ditën që është shkëputur. Po. Dhe drejtimi është i paditur edhe sot e kësaj dite. Do ta kujtojmë edhe një herë bashkë atë moment kur ti së bashku me djalin udhëtove nga qyteti Elbasani drejt Kavajës. Shkova me mjet në mëngjes me tren me fjalë nga Elbasani në Kavaj. Po. Unë dam njëri në një rrugicë, unë në një rrugicë tjetër. E qartë. Edhe bam që bam punë, dhe takoheshim prapë të stacionit trenit ne. Si që ndodhte për herë. Si që ndodhte për herë. Shikova, djali s'merdi. Ypa lartë në tren, nuk merdi. Ma si arrita në shpi, vite edhe një tren tjetër në orën 6. Që mund vinte me trenin... Mos vinte me trenin tjetër. Po. Dole dhe këtë treni, hiq. Dhe që atë ko, qëni nuk... Sa vjeç ka qenë atë ko? Qëni ka qenë 23 për 24 vjeç. 23, 23 për 24 vjeç. Po. Ky ka qenë momenti fundi dhe më pas nuk jetë. Ky ishte momenti fundi, po. Se çfarë ka ndodhur me fatin e djalit tuaj? Nuk e di. Në fakt kaluan shumë vite, asnjë informacion nuk erdhi në kuadrin e thashëthemeve në familjen tuaj? Po, me kuadrin e thashëtheme ka pasur që është në Tiranë. Është për pol, do më thënë që është në Tiranë shumë misë në rasteve, do më thënë, kërkime kemi bërë, si që kanë thënë, do më thënë, sa e kam parë, kuptonë, thjesht në gjashmëri, ne kemi dalë, unë me mamin, kemi dalë me foto në përduar. Keni kërkuar dhe në kryeqytet. Po, duke pyetur njerëzit në rrugë, por që pa rezultat. Thoj që është parë këtu, është parë aty, po asnjë gjë me fakte, do më thënë. Kanë thënë dhe të burrit 113. Shkova atje. Se ndoshta mund të ishte në burg. Po. Po. Me thënë drejt, vetëm fotografinë se mora, por certifikatat i mora si që më thënë me rregull. Po. Shkova atje, takova. Për verifikimin. Po, për verifikim. Ai ta këtu është ta. Hynë i mrejnë e kur doli jo thështu, tha. Më tha falatja, tha. Nuk e di, kjo është për të dushy. Dushy. Një që është pak. Mami, do më thënë, po thotë që ka qenë, jo, e kuptova, e kuptova në nëntuaj. Një burg, do më thënë, të... Edhe ka pyet në Tiranë, po, ka pyet me certifikatën, fotografi nuk e ka pas për momentin e vete. Emër dhe mbiemër. Po. Fiksa dhe i ka thënë në fillim që po këtu është. Pasi ka pyet si duket brenda, ka thënë që jo nuk rezulton këtu, domethënë. Ndoshta, edhe mund të jetë kështu, nuk rezulton. Por nuk e pyete nëse kishte qenë, ka kryer dënimi dhe më po, pas ka dalë. I e kishte thënë që jo nuk rezulton. Fillim tha po, më pas tha që jo nuk rezulton Mustafa Latja këtu, domethënë, kupton? Po. Ndërkohë ju jeni nën, më mirë se ju nuk e një askush Mustafain. Karakterin e ti, po. Kishte një arsye, një motiv të largohej në këtë formë, do shta të bënte jetën i vetëm, ka që 24 vjetës, nuk më të mishë ka që një vogël në atë vit që ka humbur dhe është larguar. Vllai ka qenë një tip i mbyllur, faktikisht. Po, mam. Nuk është se ka qenë tip i hapur, edhe pse mami mund ta pyeste ku ishe, ku dolem, ku tëm. Po. Si çdo prind me fëmijën, e ka qenë një tip i mbyllur. Nuk tregonte as shoqëri. Do më thënë, rrinte gjithmonë atë vetën, gjithmonë ka qenë i mbyllur. Nuk ka qenë i hapur me familjen. Po atë mëngjes që unisë drejt Kavajës, ku mereshit me tregti, çfarë të komunikoj, ose të la diçka të dyshoje? Asë një lojë reagimi. Aha, kur arritëm... Po, në Kavaj. Ate, më, se unë preja abone, që një prejtë të bilet. E qartë. Vajtja ardhe, që se kishte policët të rini dhe dojë që më zbëshim debatën e politikë. Tishe korekte, dhe, kuptoj. Tishe korekte. Më dha biletën. Djali. Po, thash për ma e kena në jo se mu më mami, tha. E ne? Më dha. Do më thënë, a i nuk lasë një gjë që të dyshoj, që nuk do të vinte, ose do të qka tjetër. Vetëm të që më la biletën. Vetëm biletën. Po. Dhe gjëra që ka pasë për trektuar. Roba pata, jo, roba pat, po. Me roba të reja, do më thënë, trekton të gjithmonë. Gjithmonë. Por që atë mas dit, a i nuk erdi si që linin gjithmonë mas ditet e trejnim. E kuptoj, qartë historinë, por... Shok, besoj djaliua i ka pasur. Po ka pasur. Shok në qytetin e Kavajës, aty ku punonte. Ka pasur, por që ai nuk i shprehte se kush ishte. Se kush mund të ishin shokët, prandaj thashë ai ishte një tip i mbyllur. Me sa punoja unë, ndoshta nëna që
e ka shoqëruar djalin në punë, mund të kesh parë miq shok me kë shoqërohesh djali, çfarë shoqërie? Dersa kur vite me mua nuk e di vetëm. Që largohesh nga unë, po kemi pas raste që kemi dalë të dy, edhe nuk kam parë ndonjë shok që ta afrohet, të flasë, jo, nuk kam parë, me mua ka qenë. Konflikte në familje që të largohet dhe mos të ftehet? Jo, jo, nuk ka pas konflikte, por që do më thënë si që do prind, mami kishtë edhe ca regula, kupton, oraret e vona për shemull nuk i donë, për shemull donë të supozojmë 8-9, për shemull të ishte në shpia, i mund donë të që të rinjte edhe një orë më tepër, por që nuk e donë të këte shtrëngim, donë të lirinë e vetë, më kupton? A mund të këtë qënë ky një shkak që të largohet për të njësu njët? Nuk besoj, por që as vetë nuk e dim se si ndodhi, dhe më thamë gjithë kjo gjë. E qarë, që si familjar vetë, qëfar dyshoni? Qëfar dyshoni se mund të këtë ndodhur me jetën e Mustafait? Një 24 vjeqar, që shduket në rrethana misterioze, dhe një orar takimi me nënën dhe nuk paraqitet dhe kështu humbet. Për kaq vite... Nuk e dim, me të thënë drejtë. Vjetë se që ka ndodhë. Varë qarë mund të këtë ndodhë, ne nuk dim asgjë. Varë qofë kushtë ditë që më të ndodhë, atë e mendojë. Varë që më të ndodhë në qytetin e Kavajës. Se aty u zhduk. Fiks aty. Aty. Ndërkohë që informacionit që kanë ardhur, unë ma kam vënë në dispozicion, informacionit që kanë ardhur në studiët e emisionit Pa Gjurmë, por një informacion të cilët nga bënd dhe ne të besoj, flet pikërisht për jugun e Shqipërisë. Se ndodhet në një fshat të Sarandës, në jug të Shqipërisë, ku punon aty? Pra ne pyeta, a ka në një motiv, nëse është ndoshe mirë, ndodhet diku, a ka në një motiv Mustafaj të arrojë të marrë familje? Po, të mos kontaktoj. Nuk është se ka motiv, sepse nuk kemi pas konflikte në familje, që të ketë motiv të donë të përshamë mos të fliste. Unë nuk e kuptoj, pra ndaj dhe jemi në merak se qarë mund të ketë ndodhë. Më kuptan? Ndërkohë në të gjimë dhe njëherë atë informacion, ku bëjt fjalë për fshatin Sterë të Sarandës. Po, Sterë ka qenë. Sterë, fshatin të Sarandës, po. Dhe ndikim dhe njëra të dëshmin me shpresën që ndiqemi në këtë zonë dhe kushe një Mustafa Latën të lidhet me emisionin Pa Gjurmë, pasi kyri rezultoni humbur për familjarët që për para 16 vitesh. Unis me nënën e ti në fillim të janarit të vitit 2005, si çdo ditë në punë që merresh të dy me tregti në qytetin e Kavajës dhe zhduket po nga qyteti i Kavajës. Ndërkohë dyshohet se Mustafa Latja, që sot i bie 39 vjeç, mund të punoj dhe të jetoj në jug të Shqipërisë dhe konkretisht në fshatin Sterë të Sarandës. Ka ardhur një dëshmi, ne do ta japim sot edhe një herë për ta rikujtuar dhe për t'i bërë thirrje kësaj zone, gjithë atyre banorëve që jetojnë në fshatin Sterë, nëse e njohin Mustafa Latën, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular, dashurmi që ndodhen poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. E ndjekim dëshminë dhe rikthehemi në studio. Do bëhet gati, por gjithsesi sa të bëhet gati, unë dua ta jap me pak fjalë dëshminë. Zotëria ka treguar se ka punuar në një fshat, në fshatin Sterë të Sarandës, dhe kishte parë një djalë shumë të ngjashëm, pikërisht me djalin tuaj. Kjo është pa e para? Po, ky informacion, i vetmi që ka ardhur nga jugu i Sarandës, punon të punë të ndryshme, ka ngjashmëri me foton, ne kemi disa foto, zonja Adile, të realizuara për para vitit 2005, që do të thotë... Shumë vite për para, në arë. 2004, të realizuara në 2004, që do të thotë nëse Mustafaj është shëndoshe mirë, ndodhe diku, imazhi ti mund të ke ndryshuar. Normale që do ke ndryshuar, se njëri u ndryshon për vite tëra, normale që... Dhe zotëria thotë jam i sigurt 100% që mund tjetë Mustafaj, a i nuk e kështë pyetur për emrin, por e kështë dëgjuar që kështë thonë jam nga Elbasani. Edhe mosha përkon, edhe vendlindja, për emrin nuk e kishte pyetur dhe nuk ishte i sigurt, dhe kur kishte parë fotot në kanalin tonë në YouTube, na u lidh me ne dhe pretendon se e ka takuar Mustafain në jug të Shqipërisë dhe pikërisht në fshatin Sterë të Sarandës. Po, inshallah të jetë vërtet, por që... Ne urojmë që të jetë vërtet. Nuk kemi. E urojmë, por në përmjet gazetarëve tanë, në bëvim të pamundrëm për të verifikuar këtë informacion. Besoj që Report TV ndiqet në këtë fshat, në fshatin Sterë e theksoj disa herë të Sarandës, ju bëj thirrje dashurmish nëse njihni një person që quhet Mustafa Latja,
nga Elbasani, jeni të lutur të lidheni direkt me emisionin Pa Gjurmë, por dhe nëse vet Mustafa Latja është duke na ndjekur, të reagoj, të marri guximin dhe të lidhet në telefon me nënën dhe motrën e tij. Mustafa Latja, dashur miq, është 39 vjeç aktualisht, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 18 janar të vitit 2005 dhe këtë vit, janarin e këtij viti ai mbushi plot 16 vite. Kontaktin e fundit e ka pasur fizikisht me nënën e tij në qytetin e Kavajës, ku lanë së bashku një orë takimi dhe djali nuk u paraqit dhe drejtimi është i paditur. Ndërkohë zonja Adile, besoj në këto 16 vite ju ka munguar. Shumë. Absolutisht, po. Shumë ka munguar, shumë. E ndjeni mungesën e Mustafait? Shumë ndjej mungesën, shumë. Na ka mungosur. Ka marrë malli, Odeta, ka marrë malli, shumë. Dhe ju besoj, jeni nën. Ne urojmë shumë që ai të jetë mirë, të jetë gjallë. Nëse është gjallë, nëse është mirë, sikur të merreshim në informacion, domethënë. I themi që nuk ja trazojmë jetën, kupton? Vetëm thjesht të reagoj. Domethënë vetë të jetë mirë, nëse është i martuar apo ku ta dim, le të vazhdoj jetën që ka sepse nuk e pengon askush, kupton? Po, po, më tregoni zonja Adile. Unë them që ai mos këtë edhe mos këtë lëvizëm. Tha njëra, pa njëra tha, si ka të pyta? Nana për fëmin ma? Pa tjetër, zhënon interesohet për fëmin, zë mos që keni të umbur. E ke një par djalin tim, tha shumë. E jo, tha pa, i nuk të vjen të, tha. Nuk e di ku shash me të ndrejt, nuk ke shumë. Nuk thejt më të tha, me pak fjallë. E nuk të vjen, tha të ma. Ta shë pëse. Po ma thaj që kësi me... Si ju bëri të dyshonit, edhe të dyshonit. Ta shë pëse, unë policie pa ta që djalin. Ta shë unë e marë mërin e 24 orëve, më tha një mënyrë tjetër, më tha se marr me 24 orë, tha se bik tur, tha se. Ajo fa, tha, jo këtu, tha. Edhe më afroi veshin. Tha, jo, jo, tha, i është i martu me qërin tim, tha, po më është martu me Rome, me fjallë, tha. Po? Jeton, tha, të stacioni të rejnë që ishën të baraka, tha, rejnë. Këtu në Tiranë? Po, po, që 2009, kur do martoj e vajtën. Që të vetë të dyshosh që është martuar dhe nuk do të kthehet në familje. Nëse, se do martoj... Që nuk ndodhi? Po, po, nuk e dim. Ika unë e verifikova, po kisha dasë në gotës, ika mas dite për që taftesa. E kuptoj. Ka bërë shumë kërkimet, jo, Odeta, gjitha ne. Disa ka thënë për unoz, asë në uznov të Beratës, para disa vitesh kemi bërë kërkimet, dikush tjetër thot jonë Shkodër, dikush tjetër jonë Saran. Po, gjitha informacionit vim bënda teritorit të Shqipërisë, që do thot nuk ka dal jashtë, që mund këtë njësë një të resi emigrant jashtë Shqipërisë. Unë e takova atë, prapë, se shise e ngëzhinë, thash, më farë thash të pëtë bezisa dhe jërë. Thash, që se gjithë djallin ti? Në gjotha, ti me ke këtu thë mas e ore gjendurës, mas e ore tha e gjendë, tha... Tha, tha... Po kjo zonjë, e njifte djallin tuaj, apo... Në atë lagje ishe, po... Në atë lagje. Nuk e di se po. Pretendon që e di se ku ndodhet. Do më e pretendon që s'ti me është unë pas një ore mund t'jetë diku tjetër. Po, kuptoj, që është në lëvizje. Nuk e gjendë, me fjallë, kjo që një përgjigje, që ti nuk e gjendë, të shesht tu, mas një ore gjinë të tjera, mas një ore gjinë të... Pas kujtave mund në avin në dispozicion e emri kësaj zonje, do shta... Pas kujtave, jo të ma bëni publike në emision, që të komunikoj me këtë zonjë, do shta më të ketë një lajmë të vërtet. Ne kemi pytë të Odeta edhe tek... Slunem do të. Tek certifikatave, gjenja civile atje, dhe na kanë thënë, do më thënë që... është tërhequr certifikat. Po, është tërhequr në 2014 në dy shkurt një certifikat, edhe në 2015, po jo vetë nga personi, nga një grua. Po si ka një grua tjetër dhe nuk e di. Certifikat personale mund të atresh një vetë personi që... Ne, po ja që kështu, tha, do më thonë ajo, që është tërheqë, po jo vetë nga personi, më kuptam. Nga një grua. Nga një grua, që të cilën e nuk e njojmë. Ne gjitha informacionet do t'i verifikojmë dhe unë shpresoj zonja Adile dhe Marsida që mbrëmjën e sot me të kemi informacionin, ndërkohë është kolegja ime Gjilda në këto momente, po Gjilda. Sa po kam bërritur një informacion lidhje me Mustafa Latjan, ku zotria në fjalë dyshon se e ka takuar në Sarandë. Në Sarandë. E ke në linë dëshmitarin. E dëgjojmë dhe pyesim bashkë. Përshëndetje zotri. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj nga zemra që i duke ndjekur emisionin Pa Gjurmë, sepse pak më parë tham që Pa Gjurmë ndiqet edhe në jug të Shqipërisë, edhe në Sarandë, dhe do na jepni një informacion për Mustafa Latjen. Po, nuk e di emri, nuk ja di. Po? Po, përpara gati një vit. Përpara një viti, po? Kam pirë kafe në Sarandë, dunë, se kanë edhe shpitë e mi atje. Po? Aty të lokal, të kanali i Qukës.
Edhe ishte në Elbasan, edhe është kuj, mos pa me rakfar, ik një atje të kërkoj me emri që ka, këso gjera nuk është zotull. Që unë kam një vitë s'ka bajtur me. Ju bazojni vetëm nga fotot që po shikoni në këto momente, apo? Në fotot një, edhe ishte në Elbasani. Ishte nga Elbasani? Po, ruate ca ishte me një, me pronari, e tia, pim kape atje, po s'ka bajtur me. Po në ndimon do të me emrin e pronari, që ne mund të lidhemi me këtë zotri? Jo, duke ka, që unë rastis në dojë atje, se u vete njëherë në vita, po s'ka të fare. Po e shtë atje, ishte kanali Qukrës. E kuptoj. Po e me një ka pohu që ka Mustafa? Jo, nuk e di emri, nuk e di emri. Ndërkohë, si mund të na ndihmosh zotrin qoftë dhe pas kuintave për të mësuar emri të paktën e pronari që ne të gjejmë një numër dhe të lidhemi për ta pyetur nëse ka punësuar pikërisht Mustafa Latjen. Po ikni atje kërkojeni me emër se do t'u japin me emër vetë ata atje, ikni atje te kanali Qukës dhe lokali. E qartë, të falenderoj për këtë informacion. Ndoshta im shuam informacionit të Sarandës dhe na erdhi një informacion po nga Saranda. Inshallah, është inshallah të jetë vërtet, inshallah të jetë mirë. Po nëse është ndoshë mirë dhe ndodhet vërtet në jug, do ta mbyll me mesazhin dhe nis me ju, Marsida. Çfarë thoshe nga këtë studio? Jo, Deta, është punëtore. Edhe është 39 vjeç, edhe është punëtor. Punëtori i madh ka qenë që i vogël. Që ka qenë punëtor. Unë do t'i thosha që nga këtë studio çfarë do i thosha? Neve na ka munguar shumë, urojmë shumë që ai të jetë mirë, të jetë gjallë. Edhe një telefonat, do më thënë edhe nëse nuk do që ta bezdisim, askush nuk do ta bezdis. Në qofë se ka kriju jetë tjetër, do më thënë është martuar aq më mirë. Unë uroj shumë që ajtë jetë gjallë. Edhe i them që na ka mungu dhe duam shumë. Ndërkohë, zonja Adile? Mami uroj atë që të jetë shumë mirë, edhe o zotë mirë pasë për herë. Qoftë mirë, o zotë. Por nëse është ndoshe mirë të marri guximin dhe t'i bjerë telefonit. Edhe me mërë në telefon. Euroj me zemër, euroj me zemër që t'jetë shëndoshe e mirë, ndoshta informacionit që vinë nga Saranda t'jenë të vërteta. Inshalla, zotë. Dhe t'arim në gjurëmët e Mustafajt. Inshalla. Unë ju falenderoj që u pata këtë pas dite në studin e emisionit Pa Gjurmë. Ju falenderoj dhe juve dhe stafit ju e. Do mbetemi bashkë në kontakt për gjithë shka. Falemderit edhe ju falenderojmë dhe njërë Odeta se po bëni pa mundurum për vlajnë tim. Sinqerisht ju falenderoj për besimi që keni tek ne. Ka ardhë momenti dhe shumisht në dikim sërish këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në studio dashumish në këtë pjesë të fundit, pak minuta kemi në dispozicion dhe do rikthejmë në fokus sërish pasaportën e Etleva Bicaku, të regjia ndërkohë më ndihmon me fotot e saj. Etleva Bicaku është një 30 vjeçare dashumish, është larguar nga shtëpia mëngjesin e 29 janarit dhe drejtimi është i paditur. Ndërkohë gjithatë të lutem se kam në lidhje telefonike vllain e Etlevës, Altinin, i cili është nisur drejt Laçit dhe ka takuar dëshmitarin, personin i cili pretendon se ka parë Etlevën në qytetin e Laçit. Altin, përshëndetje. Po, përshëndetje. Atëherë ju sapo jeni takuar me dëshmitarin i cili pretendon se e ka parë motrën tuaj në qytetin e Laçit? Po. Më tregoni. E takuan personin dhe pretendon që është ajo. Ky person kur e kishte parë? Çfarë dite dhe çfarë ore motrën tuaj në Laç? E ka parë sot. Sot, në ndërkohë ju 10. Rreth orës 10. Ndërkohë ju po bëni kërkime edhe në terren në qytetin e Laçit. Po. I keni treguar edhe fotot personit në fjalë? Kemi treguar fotot të traktitëve, personave të tjerë. Dikush tjetër tha prapë që 99% e kanë parë dhe unë. Po në qytetin e Laçit? Po në qytetin e Laçit. Ju ndërkohë do vazhdoni të qëndroni në Laç për të bërë kërkime, ku do bëni dhe një denoncim në policinë e Laçit, ndërkohë që informacionet në studion e emisionit Pa Gjurmë vinë për Tiranën, që është parë këtu Etleva, por ende nuk jemi të sigurt. Nëse ndodhet në Tiranë apo në Laç. Okej, atë unë po shkoj të bëj denoncimin në komisariatin e Laçit. Është shumë e rëndësishme ta bëni këtë denoncim pasi tashmë vin informacione edhe nga ky qytet që është parë para ditën e sotme motra juaj në Laç. Okej. Të falenderoj Altin. Për punën që bëni. Të falenderoj Altin, do mbetemi bashkë në kontakt. Okej, faleminderit. Ndërkohë në studio kam edhe Elmazin, vllain tjetër, po Elmaz më ndihmo me telefonin. Ndërkohë që gazetari jonë është duke udhëtuar në këtë momente, po mbërri në zonën e Don Boskos, aty ku është parë për para 20 minutave, pikërisht motra juaj, nuk e di, regjia të më ndihmoj, gjilla të lutem, kam dëshmitari që dha informatë, kam Ermali, kam direkt Ermali, i cili kam mbërritur në zonën e Don Boskos. Ermali, përshëndetje.
Përshëndetje Odeta dhe përshëndes nga zona Donbos, fakt aty ku mburrin disa informacione për sa i përket 30 vjeçares nga Lushnja Etleva Bicaku, por duhet të them që aktualisht së bashku me ndihmën e bashkëpunëtorëve tanë në terren po bëjmë disa verifikime për të parë nëse ka qenë ditën e sotme apo ndoshta ditë tjera, pra ditën e djeshme në këtë zonë 30 vjeçaria, por doja që fillimisht të jepja një verifikim të bërë pak më parë për sa i përket zonës së nënkatshëve apo pjesë së pallatit të kulturës ku erdhi disa informacione në fakt që pretendonin se mund ta kishin parë 30 vjeçare në këtë zonë. Arrita të verifikoja pasi nuk bëhet fjalë për 30 vjeçarin që kërkojmë ne, por është një zonjë tjetër e cila ndoshta në mënyrë rastësore kishte po të njëjtën veshje e cila endet, le ta themi kështu, në atë zonë. Arrija të bëjmë komunikim me të dhe ishte një person që kishte gjithashtu probleme të shëndetit mendor, po si duket vëzhgoje apo ishte edhe me familjarët e tij, pra nuk bëi fjalë për personin që ne po kërkonim. Atëherë zonja që është parë në qendër të Tiranës, që dyshohet se mund të ishte Etleva Bicaku, nuk është Etleva. Bëhet fjalë për një tjetër? Nuk është Etleva. Po, bëhet fjalë për një tjetër person, është një tjetër zonjë e cila arrita të bëja një bisedë me të, pasi pak minuta më parë ne qëndruam në atë zonë ku filluam të bënim verifikimin e informacioneve që na erdhën. Po, është një tjetër person i cili isha shumë i bindur që nuk është ajo, pasi arrim të bënim një bisedë edhe ta verifikonim. E qartë, e keni verifikuar. Është ndryshëm, duke dashur të na ndihmonin. Po, nuk është Etleva. Ndërsa në zonën e Donbosos ne po vazhdojmë verifikimet për atë informacioneve kërkimet së bashku me disa persona që ndoshta kanë informacione më parë që kanë parë në këtë zonë, por edhe bashkëpunëtorë të cilën na kanë ndihmuar gjatë gjithë kohës me personat që kanë numër kontakte. Deri në këtë moment dhe nuk kemi diçka konkrete zyrtare për të dhënë, por do të vazhdojmë kërkimet me shpresën që ndoshta mbërrim në gjurmët e saj, pasi shumë informacione edhe nga pjesëtarë të tjerë që un kam bërë komunikime tani para pak minutave që kam ardhur, na pretendojnë që e kanë parë në këtë zonë. Po vazhdojmë punën në mënyrë intensive me shpresën që do të mbërrim shumë shpejt në gjurmët e saj. Të falenderoj Ermal, falenderoj për këtë lidhje direkte nga zona e Donboskës, ndërkohë Elmaz, informacioni që erdhi për një zonjë të ngjashme motrën tuaj që rastësisht mbante xhup ngjyrë të kuqe, që është parë në qendër Tiranës, nuk është Etleva. Kemi të bëjmë me një tjetër person që ka probleme edhe ajo të shëndetit mendor, fatkeqësisht, ndërkohë për Donboskon po verifikohet, uroj që të jetë Etleva, por ndoshta kemi të bëjmë me të njëjtën zonjë që qarkullon në të gjithë Tiranën, dhe ndoshta teleshikuesit janë gatëruar. Bëm aki, ngjashmëria nuk është fakt. Kështu që do të thotë për shkak të ngjashmërisë ngatërohen. Edhe teleshikuesit ngelemi sërish edhe në Laç, aty ku erdhi informacioni, vllai juaj aktualisht ka mbritur në Laç, po bën dhe verifikimin. Mos jenë të njëjtë përputhje karakteri. Uroj ta gjejmë sa më shpejt motrën tuaj, ne po shkojmë drejt fundit në këtë moment te Elmaz, ne do mbetemi bashkë në kontakt, edhe informacionet e tjera që do vinë, ne do t'ju komunikojmë me shpresën për ta gjetur motrën tuaj. Ju falenderoj gazetarë. Edhe ju do na mbani në kontakt edhe për informacionet e Laçit. Patjetër. Për të gjitha çfarë do vinë. Uroj ta gjejmë sa më shpejt motrën tuaj. Ju falenderoj shumë. Ty në radhë parë të gjithë stafit tënd, mrekullueshëm bën një punë të palodhur. Zoti ju shpërblet, Zoti ju ndihmoft. Falenderoj të gjithë shqiptarët. Inshallah kush ka DNI na kontaktoj, numrin tim e kam të hapur kudo, në televizion, në rrjetet sociale. Kush mund të ketë një DNI, ju lutem na njoftojnë. Të falenderoj. Ju falenderoj pa mas. Të falenderoj edhe unë. Punë të mbar. Edhe kështu dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite, për të ritakuar sërish të bashkë nesër live ora 15 me shpresën që nesër ta startojmë emisionin me lajme të mira për Etlevën. E uroj me zemër këtë gjë. Ju vazhdoni të qëndroni me ne, pasi pas pak do të jetë kolegja Migena Sotiri me hapësirën e saj live për të përcjellë të gjitha informacionet. Bashkë miru pafshim.